Doshte pa doshte, kje që të banë qudichëm, të që formon. Edhe në një farë mënyrë të banë për me marë një trajt që nuk ashtë e jotja dhe nuk përputhet me ty. Prandaj, mos dalim në kërkim të armiqve tonë, në kërkim të atyre personave që na bajnë keqen, sepse armiku i parë i vetë jena ne, na jena armiqët e vetvetes. Edhe duhet mu lutë për vetveten me një kyqëllim që dim në mënyrë konkrete me shëru aspektin ton të mrandshëm, dim me shëru zemrën e shpirtin, e dim me qitë në pa ato gjënat e cilat më të vërtet kanë vlerë. E në kështu, në një këtë mënyrë, kena me pas mundësi me dashtë. Me dashtë, po, por me dashtë prej vetvetes, dhe me thonë të nërejtë vetveten, e kështu kena me një dashamirësi, edhe imi edhe për tjertë, e kena me ditë me falë edhe tjertë e mu lutë edhe për tjertë, që si kurse ne, ta gjenë atë mirë që ju mungon dhe që ju jashtë ersu prej të keqesë.